listi na albanskom jeziku. Ljajmet. Pas takimit me homologun e ti hungares Peter Sijarto, ministri punët e jashme i Serbis Nikola Selaković uri në duke se mardhënjet midi Serbis dhe Hungaris janë në nivelin historikisht më të lartë e mundshëm dhe sa to janë rezultati aktiviteteve të shpeshta midi zyrtarëve të dy vende dhe mardhënjeve të mira midi presidentit Aleksandar Vučić dhe kryeministit Viktor Orban. Është jashtëzakonisht e rëndësishëm për ne që Hungaria merr kryesimin e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës në maj. Kjo është shumë e rëndësishme për ne duke pasur parasysh njoftimin që Prishtina po aplikon për antarësim në Këshillin e Evropës, tha Selaković. Ish ministri jashtëm Vladislav Jovanović tha për Kosova online se deklaratat e ekspertit amerikan për Ballkanin Daniel Server, i cili akuzoi presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić se po përpiqet për të krijuar një Serbi të madhe, tregon se sa i madh është mjerimi atyre që kanë bërë keq Serbisë për 30 vjet që nuk mund ta vazhdojnë këtë. Jovanović tha se Serveri duhet të fshihet kur diskutohet mbi politikën aktuale sepse është një njeri i të kaluar së thellë, i ngarkuar me idet e tij nga ajo kohë të cilat tani po përpiqen të përfshihen në situatën e re. Deklarata e tij është plotësisht e kundër me deklaratën e Matthew Palmer, i cili është zyrtari aktual i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i cili në bisedë me presidentin Vučić vlerësoi iniciativat e Serbisë për të ndihmuar vendet fshinje në luftën kundër pandemisë COVID. 90 si dhe me mini Schengen iniciativa dhe forcimin e kontakteve ekonomike, tha Jovanović. Drejtori zyres për Kosovë dhe Metohi Petar Petković po qëndron sot dhe nesër në Kosovë ku planifikon të vizitoj komunën e Zveçanit dhe të vizitoj me punëtorët mjekësor në qendrën shëndetësore atje dhe pastaj të vizitoj ndërtimin e një shtëpie për familjen 12 antare të Vukovicit që po ndërtohet me mjetet e zyres. Është planifikuar që Petković sot të vizitoj vendin e ndërtimit në vendbanimin Banjska, ku po ndërtohen apartamente për çiftet e reja të martuara. Ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë Jon Rode deklaroi se zgjedhjet e reja janë gjëja e fundit që Prishtinës i duhet në këtë moment vasë për qëndrueshmëria politike duhet të marrë fund. Rode reagoi ndaj deklaratës së redaktorit të gazetës Koha, i cili duke folur për situatën politike në Kosovë, tha se nëse nuk zgjidhet presidenti duhet të organizohen zgjedhje të reja. Pa qëndrueshmëria politike duhet të marrë fund, Kosova dhe qytetarët e saj meritojnë stabilitet me njëherë, zgjedhjet e reja do të ishin gjëja fundi që Kosovës i duhet tani, shkroi Rode në Twitter. Analisti politik në Njëzbedin Spahiu për Kosova online tha se konsultimet e presidencës në detyrë për partit politike pas gjerive është një gjëja zakonshme, por që Kosova po përbalët me pasiguri në lidhje me zgjedhjen e presidentit të ri për shkak të pasojave të politikës e jashtme të hapjes e ambasadës në Jerusalem. Spahiu shton se qeveria Kosovës do të zgjidhet pa ndonjë problem, por pyetja është nëse do të arrihet një marrëveshje për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, i cili kërkon një kvorum prej 80 deputetësh. Spahiu gjithashtu i referua zgjedhjes e djeshme të kryetarit të ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku dhe theksoi se ai nuk beson që lideri i ri do të jetë në gjendje të kthen LDK në pozicionin e zënë nga kjo parti, sepse sipas tij Abdigjiku është vetëm dora zgjatur e Isa Mustafës. Ish ambasadori i Kosovës në Turqi Avni Spahiu deklaroi se hapja ambasadës së Kosovës në Jerusalem do të prish marrëdhëniet e Prishtinës me Turqinë zyrtare, transmeton gazeta Express. Do të ketë një lloj ftoje të marrëdhënieve me Turqinë, diplomacia ka një detyrim të përpiqet të shpjegojë gjithçka që ndodhi me Izraelin, tha Spahiu. Sidoqoftë, ai thotë se nuk pret që Turqia të ndërmarrë veprime më serioze sepse beson se nuk ka asnjë arsye për këtë. Ne kemi interesat tona dhe partneri turk duhet të kuptojë pozicionin ton, tha Spahiu. Një seri përpjekësh për të sfiduar gjykatën e specializuar për krime në Kosovë me qendër në Hagë, ku Hashim Faqi akuzohet për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, mbrojtja ish komandantit e UÇK-s kërkoi që padia të hiqet, raportojnë Veçerne Novosti.
Në dokumentin e shpallur të hënën deklarohet dy arsye që ky institucion gjyqësor nuk është kompetent për akuzat sepse mandati i tij skadoi në gusht të vitit 2020 dhe se sipas avokatëve asnjëra prej tyre nuk i referohet raportit të Këshillit të Evropës mbi trajtimin njerëzor me qenie njerëzore dhe trajtimin e paligjshëm i organeve njerëzore në Kosovë të raportuesit special Dick Marty për të cilin nuk krijuan dhomat e specializuara. Në fshatin Gushterica e përme në komunën e Graçenicës, kisha aseti nedelja u thyja dhe u grabit gjatë natës e kaluar në 10 ditet e me parshëm, kjo është kisha 5 e komunitetit serb në Kosovë dhe Metohi, që janë në shënjestër të vandalive dhe grabisve, gjë që tregon qartë se trashëgimia fetare serbe është vazhdimisht e rrezikuar dhe me këtë shkelet qetësia e besimtarve ortodoks njofton zyra për Kosovë dhe Metohi. Vjedhja dhe grabici e kishës së Sveta Nedelja u vuren nga banorët e Gushtericës së Ulët në mëngjes dhe ata informuan autoritetet për këtë. Parat u vodhën nga kisha dera për parë me uthyë dhe u shkaktua dëmet e tjera materiale. Drejtori i Qendrës Spitalore Klinike të Kosovës, Valbon Krasniqi, tha që nga 1 marsi ka një rritje të numrit të njerëzve të infektuar me koronavirus, gjë që gjithashtu ka rritur numrin e pacientëve në spitale, raporton Ekonomia Online. Ai theksoi se aktualisht ka 740 pacientë në spitalet e Kosovës që po trajtohen për COVID-19. Në të njëjtën kohë në Beograd u mor një vendim që nga sot deri të hënën të gjitha objektet e shërbimit dhe hotelerisë të servisë do të mbyllen me përjashtim të pajisje ushqimore, farmacive dhe pompave në mënyrë që të parandalohet për hapja virusit korona. Kryeministri Ana Brnabić theksoi se nuk do të vendoset shtet rrethim as ndalimi i plot i lëvizjes. Moti sot do të jetë me vranësira her pas here me rreshje shiu në male me borë. Temperatura do të jetë nga 5 deri në 10 gradë Celsius. Moti i ngjajshëm do të jetë në 7 ditët e ardhshme. Përgatiti Hamdi Ukaj, producer TV Koreni.